Tristan Lee sapo ka mbushur 50 vjeç dhe duket sikur është 20, dhe kur tregon letër njoftimin të gjithë stepen dhe nuk e besojnë se duket kaq i ri. Ai thot se nuk është një mrekulli e natyrës, por se gjenetika është një mënyrë jetese e shëndetshme, shkruan Daily Mail. Një trajner nga Londra i këshillon njerëzit se si t'i ndryshojnë zakonet e tyre të jetës dhe të ushtrojnë në mënyrë që të duken dhe të ndjehen më mirë. Tristan pranon se prej 35 vitesh kujdeset për dietën e tij dhe veçanërisht për kujdesin e lëkurës. Ai nuk ka pasur trajtime kozmetike invazive përveç botoksit, të cilin e ka injektuar her pas here viteve të fundit. Unë kujdesem për lëkurën time çdo ditë për 35 vjet rresht. Kam një regjim 5 herë në mëngjes dhe në mbrëmje. Mund të kem qeni së muri i dehur, por asnjëherë nuk e kam shmangur këtë regjim. Një pamje rinore fillon me një mënyrë jetese të shëndetshme. Gjumi, dieta, stërvitja, kujdesi për lëkurën dhe nivellet e reduktuara të stresit. Gjithçka duhet të jetë nën kontroll. Bëra pak botoks dhe njerëzit menduan menjëherë se po mashtroja, por nuk është kështu. Thjesht ndimon, tha ai. Edhe pse Tristan pranon se ka një problem me dukjen e tij si i ri, pasi më të moshuarve nuk u pëlqen shumë të rrinë me të, sepse u duket fëmijë. Njerëzit e moshës ime nuk duan të jenë rreth meje sepse mendojnë se jam fëmijë, edhe fëmijët mendojnë se jam në moshën e tyre, por unë nuk jam fëmijë dhe nuk më interesojnë ata, tha Tristan.